Përshëndetjen dhe nësë të dashur, po takohemi sërish në lëndën e matematikës me mua mësuesën Merita Dervishaj. Sot të zhvillojmë njësin e re mësimore, mbledhja dhe zbritja e numrave tre shifror. Këtë njësi mësimore ju e gjeni në librin Matematika Bazë në faqe 55 dhe 56. Fillimisht kujtojmë 324 plus 233 e barabart me 557. Në këtë rast, kemi kryer veprimin e mbledhjes. Ndërsa, tek barazimi i dytë, 557 minus 233 e barabart me 324, kemi kryer veprimin e zbritjes. E tani, për pa humbur kohë, kalojmë në realizimin e detyrave. Ato i gjeni në faqe 55 dhe më pas në faqe 56 të librit tuaj. Fillojmë me detyrën e parë. Gresa kishte 345 euro, kurse vëllai i saj Bardhi kishte 234 euro. Sa euro kishin ata së bashku? Bardhi dhe Gresa njësuan në mënyra të ndryshme. Ja si njësoj Bardhi. 300 plus 200, 500. 40 plus 30, 70. Dhe 5 plus 4, 9. Pastaj, shumat i mblodhi dhe fitoj rezultatin 579. Ndërsa Gresa njësoj në këtë mënyrë. 345 plus 200, 545, 545 plus 30, 575, dhe në fund 575 plus 4, 579. Pra, Gresa dhe Bardhi së bashku kishin 579 euro. Kalojmë të detyra tjera. Zgjidhim si pas mënyrës e Bardhit dhe Gresës. Fillimisht, mbledhim qinshët, 600 plus 200, 800, 40 plus 30, 70, dhe 7 plus 5, 12. Nëse mbledhim njëshët së bashku, fitojmë 2, 7 dhe 1, 8, dhe 800 e përshkruajmë. Pra kemi fituar shumën 882. Në rastin e dytë, 647 plus 200, 847 plus 30, 877 dhe 877 plus 5, 882. Pra e shohim që shuma na ka dalë e barabart në të dy rastet. Vazhdojmë me detyren tjetër. 400 plus 300 bëjnë 700. 60 plus 90, 150. 8 plus 4, 12. Dhe kur i mbledhim të tri shumat, fitojmë rezultatin 862. Veprojmë edhe në mënyrën e dytë. 468 plus 300, 768. 768 plus 90, 858. 858 plus 4, 862. Vazhdojmë me detyra tjera. Gjithmonë duke filluar nga njëshët, besoj që nuk e harroni, 7 plus 1 bëjnë 8. 2 plus 5 bëjnë 7, 4 plus 2 bëjnë 6. Pra kemi fituar shumën 678. Vazhdojmë me detyren e dytë. 2 plus 1, 3. 4 plus 3, 7. Dhe 5 plus 3, 8. Gjithnjë duke filluar nga njëshët, duke mbledhur njëshët me njëshët,
dhjetëshet me dhjetëshe dhe qinëshet me qinëshe, vazhdojmë detyren tjetër. 5 plus 4 bëjnë 9, 6 plus 2 bëjnë 8, dhe 2 plus 3 bëjnë 5. Detyra tjera, ju do të vazhdojni të realizoni në mënyrë të pavarur. Kalojmë të detyra e dytë. Njësojmë. 246 plus 558. 6 plus 8 bëjnë 14. 400 e shenojmë, ndërsa 1-shin e mbajmë mend të dhjetëshet. 4 dhe 5 bëjnë 9, 1 në mend 10. 0-n e shenojmë, ndërsa 1-shin e mbajmë mend të qinëshet. 2 plus 5 bëjnë 7 dhe 1 që e kemi në mend bëjnë 8. Mund të veprojmë edhe në këtë mënyrë, 246 plus 500, 746, 746 plus 50, 796, 796 plus 8, 804. Pra, nga kjo rrjedh që 246 plus 558 bëjnë 804. 4 plus 5 bëjnë 9, 2 plus 1 bëjnë 3 dhe 6 plus 2 bëjnë 8. Si që për shikoni, nuk kemi kalim të dhjetës. Ndërsa në rastin e dytë, kemi kalim të dhjetës. 8 plus 3 bëjnë 11. 1-shin e shenojmë, ndërsa 1-shin tjetër e mbajmë mend tek dhjetëshet. 1 plus 6 bëjnë 7 dhe 1 në mend 8. 3 plus 5 bëjnë 8. Pra, kemi shumën 881. Vazhdoni të realizoni detyra tjera në mënyrë të pavarur. Ndërkohë, nëse bashku kalojmë të detyra e tretë, e shohim që mund të njësojmë edhe në këtë mënyrë. Pra, si që për e shikoni, 586 plus 253, mbledhorin e parë 586 e kemi shënuar, ndërka që mbledhorin e 2, 253, kemi ndarë në qindëshe, në dhjetëshe dhe në njëshe. Bëjmë shoqërimin e mbledhorit të parë me qindëshet dhe më pas shtojmë dhjetëshet dhe njëshet. Pra, 586 plus 200, 786, plus 50 plus 3, fitojmë rezultatin 839. Vazhdojmë së bashku realizimin edhe detyrave tjera. 8 plus 4 bëjnë 12, 2-shin e shënojmë dërsa 1-shin e mbajmë në mend, 4 plus 3, 7 dhe 1 në mend bëjnë 8, 3 plus 2, 5. Ju lutem, nxënës të dashur, vazhdoni të i realizoni detyra tjera në mënyrë të pavarur. Tani kalojmë të zbritja e numrave të reshifrorë. Tomori dhe Vesa kishin së bashku 456 euro. Ata i harxhuan 243 euro. Sa euro i mbetën atyre? Tomori dhe Vesa njësuan në mënyra të ndryshme. Ja si njësoj Tomori. 456 minus 200, 256. 256 minus 40, 216. 216 minus 3, 213. Ndërsa Vesa veproi në këtë mënyrë. 456 minus 3, 453. 453 minus 40, 413 dhe 413 minus 200, 213. Pra në të dy rastet, ndryshimi është 213. Vazhdojmë me realizimin e detyrave si pas mënyrës së Tomorit dhe Vesës.
763 minus 345. 763 minus 300 bëjnë 463. 463 minus 40, 423. 423 minus 5, e shohim që 3 minus 5 nuk bën, atëherë duhet të marim një hua të dhjetëshët, aty mbetën 1, ndërsa të njëshët bëhen 13. 13 minus 5 bëjnë 8, 100 e përshkruajmë dhe 400, dhe në këtë mënyrë fitojmë ndryshimin 418. Vazhdojmë edhe si pas mënyrës e vesës. 763 minus 5, 3 minus 5 nuk bën, 13 minus 5 bëjnë 8, 5 e përshkruajmë dhe numrin 7 gjithashtu e përshkruajmë. Fitojmë ndryshimin 758. 758 minus 40 bëjnë 718, dhe në fund 718 minus 300 fitojmë ndryshimin 418. Kalojmë te detyra e dytë. 832 minus 500 bëjnë 332. 332 minus 90, 242, dhe 242 minus 4, 238. 832 minus 4, 828. 828 minus 90, 738, dhe në fund 738 minus 500, 238. Pra si që po e shihni, ndryshimi është i barabart në të dy mënyrat, pra 238. Kalojmë të detyra tjera, duke filluar zbritjen nga njëshet. 9 minus 8 bëjnë 1, 7 minus 2 bëjnë 5, dhe 6 minus 3 bëjnë 3. Kalojmë të detyra e dytë. 8 minus 5, 3. 3 minus 2, 1, dhe 5 minus 3 bëjnë 2. 7 minus 4 bëjnë 3. 5 minus 3 bëjnë 2, dhe 4 minus 2 bëjnë 2. Nxënës të dashur, vazhdoni realizimin e detyrave tjera në mënyrë individuale dhe të pavarur. Ndërkohë ne kalojmë të detyra e dytë, të njësojmë edhe në këtë mënyrë. 734 minus 457. 4 minus 7 nuk bën, atëherë marim një hua të dhjetëshet, aty në ambesin 2, ndërsa të njëshet në bëjnë 14. 14 minus 7, 7. Kalojmë tani të zbritja e dhjetësheve, në kanë mbetur 2 dhjetëshe, 2 minus 5 nuk bën, prandaj ne du të marim një hua të qindëshet, aty mbesin 6, ndërsa të dhjetëshet në bëhen 12. 12 minus 5, 7, dhe 6 minus 4, 2. Veprojmë edhe në këtë mënyrë, 734 minus 400, 334, 334 minus 50, 284, 284 minus 7, 277. Nga rjedhë që 734 minus 457 bëjnë 277. Vazhdoj me detyrat e tjera, 4 minus 1 bëjnë 3, 7 minus 5 bëjnë 2, dhe 5 minus 3 bëjnë 2.
mund të veprojmë edhe në këtë mënyrë, ashtu si që shohim të detyra e tretë. 835 minus 374 të zbritshmin e përshkruajmë 835, ndërko që zbritësin e ndajmë në qindshe, dhjetëshe dhe njëshe. I kemi 300, pra e kemi numrin 300, plus 70, 70 dhe 41, 4. Fillimisht, zbresim 835 minus 300 dhe fitojmë 535 minus 70 minus 4, fitojmë ndryshimin 461. Detyrat e mbetura, shpresoj që ju do t'i realizoni vetë në mënyrë të pavarur, pa ndonjë problem të madh. Nxënës të dashur, duke shpresuar që e keni kuptuar mbledhjen dhe zbritjen e numrave treshifror, unë ju përshëndes deri në takimin ton të radhës. Miru pafshim!